Përshëndetje të gjithëve të nderuar shikues, bashkë me kolegun Edvin Paruca ju shoqërojmë në këtë edicion informativ drejt për së drejti si gjithmonë në News 24. Përshëndetje Paruca. Ola, përshëndetje, jemi Mola Bruko në studio, ndër të tjera do të fillojmë drejt për drejt në fakt me situatën përpara parlamentit ku pritet nis seanca plenare, pritet dhe i proteste opozitës gjithashtu. Policia ka marrë masat e veta, edhe pse gjithçka është njoftuar në mënyrë të beftë, si mbajtja e seancës parlamentare, ashtu pastaj edhe njoftimi për organizimin e protestës opozitës, cilat janë masat e ndërmarra nga Policia e Shtetit. Këtë na e pohon kolegja Doriana Bezat, live nga vendi ku pritet organizohet protesta, pra përpara parlamentit. Përshëndetje Doriana. Përshëndetje Dor. Përshëndetje studio. Unë ndodhem përpara parlamentit, aty ku për pak minuta pritet që të zhvillohet protesta e opozitës. E megjithse për këtë protestë nuk është marrë leje në Policinë e Tiranës dhe po ashtu nuk ka qenë e paralajmëruar, duket se policia ka qenë e parapërgatitur për këtë situatë dhe janë marrë të gjitha masat. Nga sa unë kam parë përpara parlamentit, janë marrë të gjitha masat të ngjashme këto me protestën që ka ndodhur 2 herët e fundit nga opozita. Në rresht të parë janë pozicionuar forcat e rendit dhe në rresht të dytë ato është Shqiponja. Vihet re që të gjithë punonësit janë të pajisur me kundragaz dhe në ndryshim nga gjithë herët e tjera vërehet një mungesë e punonësve të policisë femra. Pra i gjithë kordoni përreth parlamentit është vetëm me punonjës policie meshkuj. Në vit të dytë është hequr edhe gardi që ishte me tela me gjema në protestën e fundit, nuk është më, ai është larguar, ndërkohë që për të ruajtur institucionin në gatishmëri janë edhe forcat e FNSH-s, të cilët janë dislokuar në oborin e brendshëm të xhamisë së Namazjas. Po ashtu pranë tyre janë edhe shërbimi zjarfikës dhe autoambulanca, ndërsa për ruajtjen e godinës parlamentit është angazhuar Garda e Republikës, e cila ndodhet qoftë në taracën e saj, ashtu edhe në brendësi të institucionit. Po ashtu masa janë marrë edhe në godinat më të larta përreth parlamentit, janë pozicionuar si snajperistët e forcave RREA, të cilët do të vëzhgojnë nga sipër gjithë situatën. Në ndryshim nga protesta e fundit vijon që të jetë i lirë qarkullimi përpara parlamentit, rruga George Bush është hapur për automjetet, ndërkohë që në këto momente Ola po pozicionohen edhe protestuesit e parë të cilët kanë mbërritur përpara parlamentit dhe deri në këto momente nuk është shënjuar asnjë incident. E qartë, kjo është situata atje. Faleminderit Doriana për ollësit që përsollët në studio. Pas pak do të kemi mundësi të komunikojmë edhe me kolegun Klajdi Bodli, i cili ndodhet në selinë e Partisë Demokratike për të parë cila është situata atje, nëse ka nisur apo jo lëvizjet, nëse është shtuar apo jo numri i pjesëmarrësve atje, pra simpatizantëve të Partisë Demokratike, të cilët më pas do të rrugtojnë drejt vendit ku do të zhvillohet protesta përpara parlamentit. Po, ndërkohë për këtë zhvillim të ri, Partia Demokratike dhe Partia Socialiste janë përplasur në distancë. Edi Paloka e cilësoi vendimin ilegjitim, ndërsa Tauland Balla tha se sot do të miratohet struktura e re për Këshillin e Lartë të Gjyqësorit dhe Këshillin e Lartë të Prokurorisë, dhe se opozita ka frikë nga institucionet e reja të drejtësisë. Kuvendi i Shqipërisë lajmëroi para ditësh vendosjen e seancës nga dita e njëjtë në të hënën në orën 17:00. Me të marrë këtë njoftim edhe Partia Demokratike u vu në lëvizje. Në një SMS të shpërndar për kryetarët e degëve u kërkua mobilizim për zhvillimin e një proteste, e cila do të nisë në orën 16:30 para parlamentit. Në një dalje për mediat, nën kryetari i Partisë Demokratike Edi Paloka e cilësoi vendimin e Kuvendit dhe parlamentin si legjitim. Për zyrtarin demokrat, majoranca po e kthen parlamentin në pronë private. Është mbledhja e një parlamenti ilegjitim që mblidhet një legalitet. Sot, ky parlament është tërësisht i legjitim. Për të shpëtuar kokën e politikisht plas të Edi Ramës, kam filluar mbledhin parlamentin, jo vetëm sigur e kam privat, po edhe një legalitet. Ndërkohë që ai tjetri bën antimitingun e radhës në Lushnjë, ne ju kemi bërë thirrje të gjithë demokratëve dhe jo vetëm demokratëve, të gjithë qytetarëve të Tiranës që sot të jenë para parlamentit dhe ne do të zhvillojmë protestën. Më herët foli për mediat kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla. Ai tha se në seancën e sotme do të miratohet struktura e re e Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe akuzoi opozitën se ndërmori veprimin për djegjen e mandateve, pasi ka frikë nga SPAK. Dhe ne kemi thënë prej ditës parë se sa më shumë do të afrohet
dita e konsolidimit drejtësisë, sa më shumë do të afrohet dita e ngritjes së dy institucioneve tjera po aq të rëndësishme, sikur që është Prokuria Speciale Antikorrupsion dhe Byroja Kombëtare e Hetimit, do të kemi dhe këtë sjellje antidemokratike, antikushtetuese, jo ligjore të opozitës. Por Edi Paloka këto deklarata të kolegut socialist i quajti banalitet. Ne që dorëzojmë imunitetin, kemi frikë nga drejtësia. Këta që fusin ligj për të rritur imunitetin dhe mos ja dorëzojnë këta që s'kan frikë. Ndërkohë që Partia Demokratike dorëzoi kërkesat për djegjen e mandateve, Kuvendi ja ka dërguar KQZ-s dhe ka nisur procedura për heqjen e tyre. Ne do të shkojmë tani në një lidhje të drejtë për drejtë si shtam dhe më herët në Partinë Demokratike me kolegun Klajdi Bodli. Klajt, përshëndetje. Policia e shtetit pretendon se opozita nuk ka leje për zhvillimin e kësaj proteste. Çfarë thot Partia Demokratike në lidhje me lejen? Atëre Ola, burime nga Partia Demokratike na konfirmojnë që ka marrë një leje për zhvillimin e protestës para parlamentit ditën e sotme dhe policia e ka dhënë këtë leje sipas burimeve dhe reagimeve nga Partia Demokratike. Duhet theksuar gjithashtu që këtu në oborrin e selisë Partisë Demokratike janë mbledhur një numër militantësh, të cilët pritet të drejtohen para seancave parlamentare bashkë me kryetarin e Partisë Demokratike zotin Lulzim Basha, i cili ka hyrë në selinë e Partisë Demokratike para disa minutash, ndërkohë nga momenti në moment edhe në selinë e Partisë Demokratike kanë hyrë dhe ish deputetët e grupit parlamentar, ata të cilët dorëzuan mandatin para disa ditësh me synimin e thjesht dhe atë që ka shprehur Partia Demokratike për disa kohësh për të rrëzuar kryeministin Edi Rama dhe për të shkuar në një qeveri tranzitore. Duhet theksuar gjithashtu se protesta sotme ashtu si zhvendosja e seancës nga dita e ejte në ditën e martë ishte një surprizë duke qenë se nuk ishte përgatitur Partia Demokratike që seanca do zhvendose dhe është organizuar në momentet e fundit protesta ditën e sotme pas marrjes së njoftimit nga Kuvendi që seanca do të zhvillohet sot në orën 17:00 dhe Partia Demokratike ka angazhuar të gjithë strukturat e saj në Tiranë, por edhe në rrethe që të bëhen pjesë e protestës që pritet mbahet dhe pritet filloj për pak minuta para seancës parlamentare. Do të mund të vinë njerëzit nga rrethet në kaq pak kohë? Nga sa kemi parë deri në këto momente, Ola, një pjesë mbështetësve të Partisë Demokratike nga rrethe të ndryshme të Tiranë, të Shqipërisë, kanë ardhur të paktën këtu në selinë e Partisë Demokratike. Nuk mund të specifikojmë nëse janë le të themi nga rrethe shumë të largëta dhe a ka mundur të vinë apo jo, por ka mbështetës Partisë Demokratike që janë nga rrethe, por duhet të janë në oborrin e selis, nëse mund ta ndihmoj kamerat, shkojmë cila është situata atje? Po, operatori jonë mund të ndihmojë me një plan nga obori i selisë së Partisë Demokratike për të parë një pjesë të militantëve, po duhet theksuar, Ola, që synimi të paktën i Partisë Demokratike ka qenë që të mobilizonte të paktën strukturat e Tiranës, duke qenë dhe kohën e shkurtër që kishte për të përgatitur këtë protestë, por gjithashtu është kërkuar nga gjitha degët që me mundësi që kanë të bëhen pjesë e protestës para parlamentit. Gjithashtu paktën nga burime na është konfirmuar që protesta e ditës sotme nuk do të thotë anulim i protestës që është parashikuar të zhvillohet ditën e njëjtë, edhe ditën e njëjtë do zhvillohet protesta siç u lajmëruar edhe nga zoti Basha para disa ditësh para parlamentit. Edhe nëse s'do të ketë për shembull seancë, nëse. Po, edhe pse nuk do të ketë seancë, tashmë është e konfirmuar duke qenë se është vendosur ditën e sotme, Partia Demokratike do ta mbajë sërish protestën e saj përpara parlamentit, duke qenë se kanë filluar përgatitjet prej disa ditësh. Gjithashtu është lajmëruar që protesta do të ketë çdo të ejte apo çdo rast që do të ketë seancë parlamentare dhe protesta tjetër e radhës së madhe do të jetë në 16 mars. Po, ndërkohë shohim drejt për drejt Klajdi edhe shumë njerëz cilët janë mbledhur që tani përpara godinës Kuvendit, ndërkohë që kjo është situata në oborrin e Partisë Demokratike, pra është edhe ky grupim njerëzish këtu që pritet së bashku me ish deputetët e Partisë Demokratike tu bashkohet protestuesve të tjerë që janë mbledhur tashmë përpara parlamentit. Zoti Basha ndërkohë është në seli? Zoti Basha, siç e thash, ka pak minuta që është në selinë e Partisë Demokratike dhe nga momenti në moment bashkë me të janë bashkuar edhe ish deputetët të cilët kanë dorëzuar mandatin, gjithashtu edhe një nga aleatët e Partisë Demokratike, zoti Fatmir Mediu, është parë para pak minutash që ty në ambientet e selisë së Partisë Demokratike me shumë mundësi për të bashkuar së bashku me zotin Basha dhe i gjithë ish grupi parlamentar i Partisë Demokratike dhe protestuesit që janë në oborrin e Partisë Demokratike të shkojnë para parlamentit për të bashkuar me masën tjetër
numër të protestuesve që janë aty. E qartë. Faleminderit Klajdi për informacionet që përsodhet në studio. Faleminderit. Mirë, në vazhdim me rrjedhën e këtij edicioni informativ, raportuesit e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Europës shprehin shqetësim në lidhje me dorëheqjet e deputetëve të opozitës në Shqipëri. Bashkëraportuesit për monitorimin e Shqipërisë në Asamblenë Parlamentare Andrej Hunk dhe Josef O'Reilly kanë shprehur shqetësimin mbi dorëheqjet nga Parlamenti. Në një shoqëri demokratike, Parlamenti është qendra e debatit politik, dialogut dhe shqyrtimit. Parlamentarët e kanë vendin në Parlament, theksojnë dy bashkëraportuesit. Duke mirëpritur faktin se protesta e javës së kaluar ishte paqësore, ata i bëjnë thirrje deputetëve të opozitës që të rikonsiderojnë vendimet e tyre për dorëheqje dhe të kthehen punës në parlament. Në të njëjtën kohë, ata i bëjnë thirrje shumicës që të sigurojë hapësirën e dur për opozitën në mënyrë që të kenë funksionimin e dur dhe për të angazhuar në dialog domethënës me opozitën në reformat kyçe dhe në qeverisjen e vendit. Të dyja palët duhet përdorin forumin e parlamentit për të angazhuar në mirëbesim në të tillë dialog për të tejkaluar mosmarrveshjet aktuale. Nëse na kërkohet, ne jemi të gatshëm që të ndihmojmë kolegët tanë nga të dyja palët në këtë përpjekje, përfunduan mesazhin e tyre bashkëraportuesit e Këshillit të Evropës. Pritet ndërkohë për pak minuta të një seanca parlamentare njoftuar për në orën 17. Do t'ju rikujtojmë edhe një herë bashkë me kolegun Ergjys Gjençaj se çfarë pritet të ndodhë sot në seancën parlamentare, çfarë pritet të diskutohet edhe të miratohet, edhe pse pa pranin e deputetëve të opozitës, të cilët siç edhe e dini tashmë kanë dorëzuar mandatet e tyre veç zotit Murizi nga Partia Demokratike. Ergjys, përshëndetje. Përshëndetje. Po, çfarë pritet diskutohet sot në parlament? Çfarë pritet miratohet? Në seancën e sotme plenare do të jenë për të diskutuar dhe miratuar të njëjtat projekt ligje dhe projekt vendime të cilat ishin në rendin e ditës e seancës së njëjtë së kaluar. Seancë e cila u anullua nga kryetari Kuvendit Gramoz Ruçi për shkak të protestës së opozitës dhe kundërta zoti Ruçi para një jave për shkak të informacioneve që kishin nga institucioni ligjzbatuese për trazira të mundshme gjatë asaj të njëjtëje. Pra janë të njëjtët projekt vendime dhe projekt ligje, është njëti rendite, ku më kryesorët do doja të veçoja dy projekt vendimet. Miratimi i strukturës së të Këshillit të Lartë të Gjyqësorë dhe Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Këto dy projekt vendime, të cilat sipas mazhorancës kanë një rëndësi të veçantë për sa i përket zbatimit të reformës në drejtësi. Ndërkohë që janë edhe projekt ligje të tjera të rëndësishme për mazhorancën, por këto të dyja, pra struktura e KLG-s dhe KLP-s, marrin një rëndësi më të madhe për këtë seancë. Ndërkohë kemi parë në lushje zotin Rama, kjo do të thotë që ai sot nuk do të jetë në parlament apo do të mund të vigjat rrugës të zhvillimit të seancës, e kam fjalën. Të paktën në orën 17, në orën 5, pra rreth 15 minuta që do të nisë seanca plenare, zoti Rama, kryeministri i Shqipërisë, nuk do të jetë në nisjen e kësaj seance plenare. Në qoftë se do të llogarisim deri kur do të zgjas takimi në Bashkinë e Lushnjës dhe rrugën që do duhet të kryej nga Lushnja në Tiranë, betet për të parë, pra nëse kryeministri Rama do të mbërrijë në seancën plenare apo jo. Ndërkohë do doja të theksoja që pjesa Ndërkohë shohim zotin Berisha aty në lindjes për ndërprerjen e Ergjys, është zoti Berisha. Po, është duke hyrë në këto momente në selin e Partisë Demokratike. Prej andej bashkë me zotin Basha dhe të tjerë do të rrugtojnë, siç e përmendëm, përpara parlamentit atje ku sot do të zhvillohet seanca parlamentare. Ergjys, sa pritet të zgjasë seanca e sotme? Nuk mund të themi një orar eksakt se sa mund të zgjasë seanca e sotme. Janë njësër pikash në rendin e ditës, nëse në pak më parë patëm një kontakt me kreun e grupit parlamentar socialist, zoti Taulan Balla, i cili tha se do të jetë një seancë normale dhe ku priten edhe diskutime nga deputetët të mazhorancës. Por në kushtet që jemi me protestën e mbështetësve të opozitës në prag të selisë së Kuvendit të Shqipërisë, dhe për mos të krijuar më tepër të themi ilaritet për sa i përket zhvillimit të seancës dhe protestës që ndodhet jashtë Kuvendit të Shqipërisë, të themi që një parashikim rreth 60 minuta nëse mund të zgjasë kjo seancë plenare. Ka mbritur ndërkohë zoti Balla, zoti Ruçi, deputetë të tjerë janë atje?
Këtë do doja të theksoja pak më parë, ndërkohë ka mbritur në seancën plenare një pjesë e madhe e deputetëve dhe ministrave të mazhorancës, ka mbritur kreu i Kuvendit zoti Gramozruçi, kryetari i grupit parlamentar zoti Taulant Balla, deputet dhe ministrat të tjerë, të cilët kanë hyrë në godinën e parlamentit nga ana nga hyrja e pasme të themi, nga pedonale, pikërisht atje pranë Akademisë së Shkencave. Ndërkohë që hyrja kryesore e parlamentit është bllokuar nga forcat e policisë dhe të forcave ndërhyrjes shpejt për të themi mënjanuar ndonjë përpjekje të mundshme nga mbështetësit e opozitës që ndodhen në protestë dhe prit pak minuta të nisë protesta e opozitës. E qartë. Faleminderit Ergjys për informacionet dhe për sjelljen në studio. Faleminderit Ergjys. Ishim drejt për drejt me Ergjys Gjençaj, ndërkohë që keni parë pamje të drejt për drejta si nga zona jashtë parlamentit në rrugën George Bush, pra shikoni gardhi i policisë i vendosur dhe mbështetësit e opozitës që vazhdojnë të mblidhen në selinë e Partisë Demokratike, ndërkohë ka gjithashtu lëvizje, ka njerëz, pa zotin Berisha aty, zoti Basha është atje, ish deputetët e PD-s janë gjithashtu, pritet i bashkohen turmës së njerëzve përpara parlamentit. Nuk kemi më telin me gjëmba si që kemi parë të enten e kaluar, por shikoni janë disa radhë të policisë vendosura njëra pas tjetrës në mbrojtje të hyrjes së parlamentit. Ndërkohë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka nisur procedurat për zëvendësimin e deputetëve të opozitës që kanë deklaruar dorëheqjen nga mandati i deputetit. Institucioni përgjegjës u kërkoi kandidatëve për deputet të depozitojnë formularin e dekriminalizimit brenda 10 ditëve. Pasi mori nga Kuvendit gjithë dokumentacionin në rregullimet e kërkuara, ku përfshihej specifikimi i krijimit të vakancave pas dorëzimit të mandateve të deputetëve të opozitës, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendos të nisë procesin e zëvendësimit të tyre me kandidatët e listës së secilis parti. Kodi zgjedhor përcakton se Kuvendi kishte në dispozicion 30 ditë për t'i dërguar deklaratat e dorëheqjes së mandateve, por administrata e këtij institucioni shpejtoi për t'i dërguar KQZ-s dokumentacionin përkatës dhe po ashtu edhe KQZ nuk humbi asnjë ditë kohë për të nisur procedurat e zëvendësimit. KQZ ju bëri thirrje kandidatëve që janë në radhë për të plotësuar vendet e lëna bosh, të dorëzojnë formularin e vetdeklarimit bazuar në ligjin për dekriminalizimin. Ligji i kërkon Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që të kontaktoj kandidatët e listave respektive sipas radhës dhe të kërkoj atyre plotësimin e formularit të vetë deklarimit, pa të cilin nuk mund të marrin vërtetimin e zgjedhjes. Kandidatët e listës shumë emërore kanë afat 10 ditë për dorëzimin e formularit të vetë deklarimit. Pas verifikimit E ndërpresim kronikën pasi do të shkojmë live me situatën që mbizotron përpara parlamentit. Shikoni ka pasur një incident atje, është edhe një ansore, nga ku po hyn pra nga pedonale, nga ku po hyn deputetët një nga një, por dhe aty ka mbështetës të opozitës, të cilët kanë hedhur shashka, shparë ndërhyrja policisë, duket se ka përplasje atje. Nuk është e qartë se çfarë duke ndodhur nga kjo largësi që ne shohim. Jemi live, shtuar numri i forcave policore, shikoni janë afruar të gjithë aty, pra jemi në pjesën edhe njëherë kujtojmë ansore të godinës së parlamentit. Zoti Blendi Klosi janë aty pra nga po hyn deputetë dhe duket se sa herë që hyn një deputet aty ka përpjekje për t'i ndaluar dhe janë forcat e policisë që mundohen të mbajnë njerëzit. Me sa shihet qartazi ka arritur një pjesë e mirë e mbështetësve të opozitës. Në këtë pjesë, atje ku po hyn pra deputetët për në seancën parlamentare që nis në orën 17, kjo është pjesa ansore e godinës. Në këmbë duhet thënë, deputetët që hyn presh. Në këmbë, po. Është pjesa e pedonales. Po nuk e kuptoj mirë çfarë kanë hedhur, por është hedhur një tymuese sepse duket qartazi edhe tymi që mbizotron. Pash policë me bombola fikse zjarri. Me fikse zjarri që po shkonin. Duket qartazi parusa edhe tymi. Edhe në largësi duket. Do të mundohemi të komunikojmë me kolegët tanë të cilët ndjekin nga afër situatën, ata janë të shpërndar kudo, është Ergjys Gjençaj sërish në komunikim të drejt për drejt me ne. Ergjys, çfarë ka ndodhur? Pati një përplasje, pam tym, pam hedhjen e një shashke, ndoshta nuk e di çfarë ishte. U krijuan një